Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sonte inshallah do ta marrim temën e cila na flet dhe na tregon për nevojën e madhe që e ka robi për Allahun subhanahu wa taala dhe për lutjet që duhet t'ia drejtojë Allahut subhanahu wa taala. Në derset e kalume kemi folë për vlerat e duas që kanë ardhur në hadith, në Kur'an edhe në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E për vlerave të duas gjithashtu, do njëkohësisht që tregojnë edhe për pozitën e madhe edhe të rëndësishme që ka duaja është se Allahu subhanahu wa taala e kërkon edhe don prej robërve të tij që ata ta lutin Allahun subhanahu wa taala. Pa Allahu e dëshiron një gjë të këtillë për robërve të tij, që ata ta lutin Allahun subhanahu wa taala, edhe pse Allahu është i vetë mjaftueshëm. Dhe Allahu subhanahu wa taala nuk është nevojtar për duan edhe lutjet e tyre. Megjithatë, Allahu subhanahu wa taala e don këtë gjë prej besimtarëve, për robërve të tij, si dhe ju ka premtuar atyre të cilët i luten Allahu subhanahu wa taala se Allahu do t'ju përgjigjet lutjes tyre. Allah do t'ju përgjigjet lutjes tyre. Pra Allah subhanahu wa taala në surën Ghafir, në ajetin e 60 thot: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Dhe Zoti juaj tha: "Lutmuni mua, unë do t'ju përgjigjem juve. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Nga se vërtet ata që tregohen arrogant, kryelartë dhe mendjemllaj për adhurimin ndaj me, unë do t'i fus ata, ose ata do t'hyjnë në xhenem të poshtruar. Pra kjo tregon për butësinë e Allahut subhanahu wa taala që ka me robërit e tij, po me ata që i luten. Po sa shumë Allahu subhanahu wa taala i nderon ata. Edhe çfarë mirësie dhe dhunti apo begati të madhe Allahu subhanahu wa taala ju ka dhënë atyre. Pra që Allahu subhanahu wa taala nuk e zgënjen atë robi i cili e lut Allah subhanahu wa taala. Allah nuk e zgënjen ato. Po ashtu Allah subhanahu wa taala nuk e refuzon atë besimtari i cili e thret Allah subhanahu wa taala edhe bisedon fsheht me Allah subhanahu wa taala. Prandaj në një hadith kutsi, cilën e transmeton Muslimi prej Abu Dharrit, që është hadith i gjatë, Allah subhanahu wa taala thot: "Ya ibadi, kullukum dalun illa man hadaytuhu. Fastahduni ahdikum." O robërit e mi, të gjithë ju jeni të humbur, po jeni në humbje, përveç atyre që i kam udhëzuar. Prandaj kërkoni udhëzimi prej meje, unë do t'ju udhëzoj juve. Ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu, fastat'imuni ut'imkum. O robërit e mi, thot, gjithë ju jeni të uritur, pra pa ushqim, përveç atyre që unë ju kum dhënë ushqim, po i kum dhënë risk, furnizim. Prandaj thot, kërkoni ushqimin prej meje, furnizimin edhe rrezikun, unë do t'ju ushqej juve. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasawtuhu fastaksuni aksukum. O robët e mi, thot, gjithë ju jeni të zhveshur, përveç atyre që unë ju kum dhënë rroba me cilat janë vesh. Prandaj thot, kërkoni prej meje, unë do t'ju jap rroba juve, do t'ju vesh juve. Pastaj thot, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar. O robërit e mi, ju bëni gabime gjatë ditës edhe natës. Pra pa ndërprej, vazhdimisht bëni gabime. Wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a. Kurse unë i fali gjitha mëkatet. Fastaghfiruni aghfir lakum. Prandaj kërkoni falje prej meje që unë t'ju fali juve. Edhe vazhdon hadithi është i gjatë. Mes tjerash, Allah subhanahu wa taala thon këtë hadith: "Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin." Thotë robërit e mi, sikur gjithë ju, pra pit pari deri të fundit, xhenet edhe njerëz, të qëndronit në një vend saktuar, në një vend të lartë saktuar, nëse të bohen në një vend saktuar, gjithë së bashku, pra xhenet edhe njerëz, pit pari deri të fundit. Fese eluni, edhe të kërkoni prej meje, fa atajtu kulle wahidin mes'aletu, edhe çdo njërit ja jap atë që kërkon prej meje.
ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Thot kjo nuk e pakson as pak. Atë që është të unë, pra furnizimin, thot aq sa e pakson xhilpëra nëse futet në deti ose në oqean. Pra në këtë hadith kemi argument qartë se Allahu subhanahu taala dëshiron, pra don që robërit e tij ta lusin atë dhe të kërkojnë prej tij gjitha interesat edhe dobitë e tyre të kësaj bote edhe botës tjetër. Pra prej ushqimit, prej pijes, prej rrobave edhe tjera. Po çdo gjë që ti ke nevojë për këtë jetë ose për jetën e kësaj bote, ti do ta kërkosh prej Allahut subhanahu. Ashtu siç Allahu subhanahu taala kërkon prej neve dhe e don prej neve, po dëshiron prej neve që ne me lutë dhe me kërku prej Allahut udhëzimin, faljen edhe suksesin, pra që Allahu subhanahu taala më na ndihmu me shtu adhurimet edhe bindjen ndaj tij. Pastaj Allahu subhanahu taala gjithë po i premton ose gjithë po jep premtim se do t'ju përgjigjet lutjeve tyre. Po ashtu kjo hadith po na tregon edhe për fuqinë e përsosur të Allahut subhanahu taala, si edhe për sundimin edhe mbretërinë e tij të përkryer. Pra që sundimi, mbretëria dhe depot e furnizimit të Allahut subhanahu taala kur nuk harxhohen, madje ato as nuk paksohen fare. Edhe nëse Allahu subhanahu taala krejt njerëzve dhe gjinëve, pra prej të parit deri të fundit, nëse ata të bëhen në një vend caktuar, edhe lusin Allahu subhanahu taala secili me çfarë do të dëshiron, jo jep Allahu subhanahu taala secilit prej tyre, kjo nuk e pakson as pak furnizimin apo depot e furnizimit që ata Allahu subhanahu taala. Prandaj ky hadith po na nxit dhe po na inkurajon neve që sa më shumë mi shtu lutjet tona, sa më shumë mi shtu kërkesat tona drejtuar Allahu subhanahu taala. Po që gjitha nevoja, gjitha gjërat që kem nevojë, mi ja paraqit Allahu subhanahu taala. Prandaj në dy sahih është transmetuar prej Abu Hurajres radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë yadullahi mal'a la taghidha nafaqatun. Dora e Allahut është plot, po me furnizim. Nuk e pakson atë asnjë dhënje, asnjë furnizim nuk e pakson atë që është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Fa saha'ul layli wan nahar. Allah subhanahu wa taala jep gjatë ditës edhe natës. Po dora e Allahut subhanahu wa taala jep vazhdimisht gjatë ditës edhe natës. Pa ndërprej, ju dhuron njerëzve, i begaton edhe ju jep të mirave tij. Pastaj thot: "Afara'aytum ma anfaqa rabbukum mundhu khalaqa as-samawati wal arda, fa innahu lam yaghidh ma fi yaminihi." Thot a keni pa furnizimin që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala për krijesat e tij prej që i ka kriju qiejt edhe tokën. Thot kjo nuk ka paksu fare atë rrezik për atë furnizim që është në të djastën në dorën e djastë tim. Po ashtu në Sahih e Muslimit prej Abu Hurajres radhiyallahu anhu transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha da'a ahadukum fala yaqul Allahumma ighfir li in shi't." Nëse dikush prej juve e lut Allahun subhanahu wa taala, atëherë mos lutet në këtë mënyrë, më thon: "Allah, më fal mua nëse don ti." Po nuk bën kështu me lut Allahun subhanahu wa taala. Po Allah më fal mua nëse don ti. Walakin li ya'zim al-mas'ala. Mirë po thot të jetë i vendosur në kërkesën e lutjen e tij. Pra të jetë i vendosur. Kuptimi është që ti thot Allah të falem. Pa këtë kurzim nëse don ti. Të jetë i vendosur në atë lutje. O Allah më fal mua. Wa li yu'zim ar-raghbata. Edhe dhe ta shtoj shumë shpresën në faljen dhe mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe në do thot në dhënien apo furnizimin prej Allahut subhanahu wa taala. Fa inna Allaha la yata'adhamuhu shay'un. Nga se për Allahun subhanahu wa taala thot asgjë nuk është e madhe. Sa do e madhe që është kërkesa jote që ja drejton Allahu subhanahu wa taala, në sytë e tu është fjala, për Allahun subhanahu wa taala nuk është e madhe, po nuk do të ta konsiderosh të këtill. Ka se për Allahun subhanahu wa taala asgjë nuk është as e madhe, sa që ai mos t'i përgjigjet lutjes tona ose mos ta jap atë që kërkon prej tij. Ngjajshëm me këtë hadith ka thënë edhe Abu Said al-Khudriu, sahabiu i njohur, radhiyallahu anhu, i cili thot: "Idha da'awtumullaha farfa'u fil mas'ala." Kur ta lutni Allahun, atëherë ngritni lart kërkesën juaj, po kërkoni shumë është fjala. Sa më shumë. Fa inna ma 'indahu la yanfadu minhu shay.
Nga sa ajo që është e Allahu subhanahu wa taala thot kur nuk harxhohet, nuk paksohet. Wa idha da'awtum fa'zimu. Edhe kur të lutni Allahu subhanahu wa taala, pra të jeni të vendosur, të bindur në lutjen që ja drejtoni Allahu subhanahu wa taala, fa inna Allaha la mustakriha lahu. Ka sa thot askush nuk mundet me detyru Allahu subhanahu wa taala për me ju përgjigj në lutje ose me të dhënat që kërkon. Pra Allahu subhanahu wa taala ato e bën për bujarisë dhe mirësisë tina. Sa do e madhe që është, ose konsiderohet se ti po e lut Allahu subhanahu wa taala me çështje aq të madhe sa që ai në formë ndihet i detyruar me të përgjigj ty. Kjo është mendim i keq, mendim negativ për Allahun subhanahu. Pra lutë për Allahun, nga se Allahu pi mirësisë dhe bujarisë tina të jep çdo gjë që kërkon prej tij. Pastaj këtë hadithin e kutsi që e lexuam më lart, nëse ndalemi dhe mendojmë rasti, po përsiatim bëtë, pejgamberi sa sa bëhet lem yankus dhalika mimma indi illa kama yankusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Sot nëse krejtve jep Allah subhanahu wa taala, këtë atë që kërkojnë për ti, thotë kjo nuk e pakson furnizime që është Allah subhanahu wa taala, aq sa e pakson gjilpëra kur futet në det. Po kjo po e vërteton edhe një herë atë që e tham deri tash, ose ajete që i lexuam më lart. Që ajo furnizimi, rreziku që është Allah subhanahu wa taala kur nuk paksohet, kur nuk mangësohet. Prandaj Allah subhanahu wa taala në ajet tjetër në surën Nahl, në ajetin 96 thotë: "Ma 'indakum yanfad wa ma 'inda Allahi baq." Ajo që është ju është kalimtare. Pra dikur do të harxhohet. Po jeta kësaj bote. Wa ma 'inda Allahi baq, ose ajo që është Allah subhanahu wa taala është e përhershme. Prandaj nëse dikush e merr dhe e zbaton praktikisht këtë hadith, ose më merr një gjilpër për shembull e fut në det ose dikun në oqean, sa mundet me marr ajo pi ujit të oqeanit, ose a pakson ajo ujin e oqeanit. Pra nuk e pakson fare. Apo nëse supozojmë për shembull nëse një zog i vogël, një harabele kështu më radh shkon edhe pin ujë prej detit, pra me shepën e tij të vogël. Sa mundet të paksu kjo prej ujit të oqeanit? Pra nuk pakson asgjë. Po këto për jason vetëm në ka sjellë shembull sa për më na parafru neve për më na tregu se gjithë furnizimi që jep Allahu subhanahu wa taala, që ka dhënë prej se i ka kriju krijesat, e deri tash, deri në ditën e Kiametit nuk pakson asgjë ose nuk e mangson asgjë. Do thot furnizimin që është në dorën e djathtë të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Allahu kur dëshiron mi dhuru dhe mi jep dikujt diçka, apo të kundërtën me dënu dhe me ndëshku, po urdhni i tij është vetëm i thënë bëhu, edhe ajo bëhet. Që shkan ardhur ajetet. Për shembull në surën Yasin, ajetet 82, Allah subhanahu wa taala thot inna ma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Urdhni Allah subhanahu wa taala kur dëshiron diçka është vetëm të thotë bëhu edhe ajo bëhet. Ose në surën Nahl, në ajetin 40 thot inna ma qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Fjala jon kur dëshirojmë me bë diçka është vetëm të themi bëhu edhe ajo bëhet më njëherë. Kështu që ai që është kaq madhështor, kaq i përkryer, por Allahu subhanahu wa taala, çu ka mundësi dikush të hamendoj ose të mendoj që furnizimi i cili është tek ai, pra në dorën e tij mund të paksohet ose të mund dikur të harxhohet. Prandaj një prej dietarëve ka shkruar një poezi, ka thonë la takhda'anna li makhluqin ala tam'in fa inna dhaka mudirrun minka bid-din. Thot kur dëshiron diçka, kur ki një dëshirë, një qëllim, atër mos ju në shtra ndonjë krijese, po për me arrit atë qëllim. Nga se thot kjo ta dëmton shumë fejnë tane. Wastarziqillaha mimma fi khazainihi fa inna ma hiya bayna al-kafi wan-nuni. Thot edhe rrezikun furnizimin kërkoje prej Allahut subhanahu wa taala. Po për depove furnizimit që janë te Allahu subhanahu wa taala. Nga se thot kjo është vetëm mes nunit edhe mes kafit edhe nunit. Pra që Allah me të dhon atë furnizim, kjo është mes kafit edhe nunit, pra për qëllim është fjalës kun, që e tha më lart në ajetet që Allah thot kun bëhu edhe ajo bëhet. Apse do thot Shekhu, pra Shekhu Abdurrazak të Allahu, se është më mirë me thonë, ajo është pas kafit edhe nunit. Nga se pas i thot Allahu kun, ajo bëhet. Kjo do të ishte ma korrekte të thuhet në këtë varg poetik.
Pra robi është i nevojshëm për Allahun subhanahu taala, nevojtar për Allahun subhanahu taala në gjitha çështjet e tij. Robi është i varfër për Allahun subhanahu taala për gjitha nevojat e tij. Nuk ka mundësi që ti jesh sovran, i vetmjaftueshëm, apo i pavarur për Allahun subhanahu taala, qoftë edhe sa lëvizje e syrit bani edhe më pak. Në çdo çështje, në çdo lëvizje, në çdo gjë në për cilën ti kalon je nevojtar për Allahun subhanahu taala. Kurse vetë Allahu subhanahu taala është i vetmjaftueshëm. Ai është sovrani, ai është i lavdruari. Mirë po, qërsa më lartë Allahu subhanahu taala nuk është nevojtar për adhurimet tona. Allahu subhanahu taala nuk ka nevojë për lutjet tona. Lutjet tona nuk i bojnë dobi Allahu subhanahu taala. Mirë po, robret janë ata që përfitojnë edhe lutjet e tyre ju sjellën atyre dobi të shumta. Po ashtu Allahu subhanahu taala nuk dëmtohet prej mëkateve tona. Po gjunat mëkatet tona nuk e dëmtojnë Allahu subhanahu taala fare. Përkundrazi robret janë ata që e dëmtojnë shumë veten e tyre kur i bojnë gjuna Allahu subhanahu taala. Prandaj Allahu subhanahu taala në surën Fatir thot: "Ya ayuhan nas, antumul fuqara ila Allah." O ju njerëz, pro dijeni se ju jeni nevojtar edhe të varfër për Allahun subhanahu taala. Në çdo aspekt jetës, jeni nevojtar për Allahun subhanahu taala. Wallahu huwal ghaniyul hamid, kurse Allah është i vetmjaftueshëm. Allah nuk ka nevojë për asgjë, as për askënd. Edhe është el hamid, pra plot lavdi, i lavdruar. In yasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid, wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Pastaj Allah subhanahu taala na sjell një shembull për na tregu se sa nevojtar jemi ne për Allahun edhe që Allah subhanahu taala nuk ka nevojë fare për neve ose për dikon prej krijesave. Thot nëse don Allahu subhanahu taala ju zhduh juve. Edhe sjell këtë krijesa të tjera, treja. Këtë një krijem tjetër e sjell Allah subhanahu taala, nëse don. Allah subhanahu taala është i plot fuqishëm, edhe vetëm mjaftueshëm, nuk është nevojtar për juve. Nëse don ju vdes juve. Edhe sjell këtë krijesa të treja pi fillim. Thotë kjo nuk është fare e vështirë për Allahun subhanahu taala. Shumë është e lehtë. Po ashtu në surën Isra, në ajetin 15 Allah thotë: "Men ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi." Kush e ndjek udhëzimin për veten e tij e ka. Pra kush e ndjek udhëzimin, rrugën e drejtë, për veten e tij e ka zgjedh këtë rrugë. Wa man dalla fa inna ma yadillu alayha. E kush devijon edhe largohet për rrugës së drejtë, atë është largu prej kësaj rruge, edhe do thotë me këtë ka dëmtuar vetëm veten e tij. Kurse në surën Ibrahim Allah subhanahu wa taala thotë: "Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum." Thotë kujtoje kur Zoti juaj kumtoi, pra shpalli, nëse ju jeni mirënjohës ndaj mirësive të mia, ndaj begative që ja kum dhënë, atëherë unë do t'ja ushtoj ato. Wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mirë po nëse ju jeni mohus të mirësive të mia, atëherë dijeni se dënimi im është i ashpër. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ghaniyyun hamid. Edhe Musa tha, po I ka thonë popullit I, nëse mohoni jo dhe këtë banorët e tokës, nëse bëni kufër, mohoni dhe se falënderoni Allahun subhanahu wa taala, këtë banorët e tokës, po pa preashtim, thotë dijeni se Allah subhanahu wa taala është vetëm mjaftueshëm. Edhe është Hamid, pra I lavdruari, që në veten e tij është I lavdruar. Por nuk është nevojtar për adhurimet ose për imanin, për besimin e juaj. Dhe ajetet që kanë ardhur në këtë kuptim janë të shumta. Pastaj Allahu subhanahu wa taala me gjithë përsosurinë e tij në këtë vetëm mjaftueshmëri, pa që Allahu subhanahu wa taala nuk është nevojtar për robët e tij. Dhe nuk është nevojtar për adhurimet e tyre dhe për lutjet e tyre, edhe për pendimet e tyre. Me gjithë këtë, Allahu subhanahu wa taala prap çështja më lart don, ja dëshiron që robët e tij me lut Allahun subhanahu wa taala. Robët e tij me lut, me u drejtu Allahu subhanahu wa taala me për ulje, me përgjërim dhe me lutje. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala dëshiron mi pa robët e tij duke kryer adhurime, duke u bindë Allahu subhanahu wa taala me adhurime ndryshme. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala gëzohet shumë kur robët e tij pendohen te Allahu subhanahu wa taala.
kthehen me pendim të sinqert, i bin pishman për mëkatet edhe gjunat e tyre. Madje që ka në hadithën e saktë, Allah subhanahu taala më shumë gëzohet për pendimin e robit ti se sa një njeri i cili do thot i ka hum kafsha e tina. Po ato e ka pas këtë furnizimin e tij, ushqimin, pijen, e kështu me radhë, ka qenë duke udhëtuar në një vend në tokë të shkret, pra në përshkretin. Edhe i ka ik kafsha ti. Edhe ka kërku aq shumë derisa u lodh dhe i ka hum shpresat. Edhe u dorzu. Pra ka u dorzu para vdekjes. U dorzu dhe ka po që vdekja veç se i ka arrit. Edhe duke qenë në gjendje e ka nxon gjumi. Pastaj, kur është zhu prej gjumit, e ka po kafshën e tij, do thot te koka e tina. Do thot edhe prej gëzimit të madh, do thot e ka kap atë kafshën e tij për freret, edhe ka thonë, o Allah, ti je robi im, unë jam Zoti yt. Pra ka gabu prej gëzimit të madh. Po secili prej nesh mundet me para mendua se para ftyru se çfarë gëzimi të madh ka pas ky njeri, i cili do thot i ka humb shpresat që ka me jetu, edhe i ka ardhur do thot shpresa dhe shkaku që me vazhdu jetën edhe do thot me lejen e Allahut subhanahu taala për një kohë, i ka ardhur furnizimi. Po gëzimi i tij e ka arrit kulmin. Po megjithatë gëzimi i Allahut subhanahu taala, kur robi pendohet te Allah subhanahu taala shumë më i madh se sa ky gëzimi i këtij personit i cili ka arrit me gjetë edhe një herë kafshën e tij dhe furnizimin e tij. Allahu gëzohet kur ti kthehesh te ai. Allahu subhanahu taala thret që mu kthyt ai, mu largu pi mëkateve prej gjunave. Edhe kur ti kthehesh, Allahu subhanahu taala të pret me gëzim. Allahu subhanahu taala gëzohet shumë me pendimin edhe tobën ose kërkimin e faljes. Megjithatë Allahu subhanahu taala është i vetmjaftueshëm që është më lart. Nuk është nevojtar, do thotë vetmjaftueshmëria e tij është e përkryer e plot, por nuk ka nevojë fare për adhurimet e robëve të tij dhe për pendimet e tyre. Mirë pa Allahu subhanahu taala do thotë den se krejt këto gjëra pra kthehen në dobin ton, adhurimet, ibadetet, pendimi jon e kështu me radhë. Pra dobia e tyre na kthehet neve. Kjo tregon pra atë për sosurinë e bujarisë, bamirësisë të Allahut subhanahu taala ndaj robëve të tij. Po ashtu tregon dashurinë e plot që ka Allahu subhanahu taala për robët e tij. Ka sa dëshiron që më ju bë dobi aty, më ju sjell dobi. Edhe dëshiron më largu gjërat që i dëmtojnë, pra gjërat që ju sjellin dëmë në jetën e tyre. Pra Allahu subhanahu taala dëshiron për robërit e tij që ata me njoft Allahun subhanahu taala, me ditë kush është i adhuruar i tyre. Allah subhanahu taala dëshiron të kërkojnë për robërit e tij që ata me dashur Allahun subhanahu taala, më rujt prej Allahut dhe me pas frikë Allahun subhanahu taala, edhe më afru sa më shumë te ai me adhurime dhe me ibadete. Po ashtu Allah subhanahu taala dëshiron që ne ta dim, po të jemi të bindur dhe ta dim që Allah subhanahu taala i fal mëkatet edhe gjunahet tona. Pa ta dim që Allah subhanahu taala ju përgjigjet lutjeve tona. Edhe ta dim që Allah subhanahu taala i tejkalon mëkatet, lëshimet tona. I mbulon ato të këqija, edhe furnizon Allah subhanahu taala jep rrezik kujt dëshiron pa llogari. Prandaj robi besimtar, robi i Allahut, kur e njeh po Zotin e tij, për sosurinë e tij, po që Zoti i tij është absolut i përkryer, e njeh madhështinë e tij, po e njeh bujarinë e tij, edhe bamirësinë e tij. E njeh, do thotë se sa shumë Allahu subhanahu taala po i nderon robët e tij, atëherë padyshim që ky rob nuk ka zgjidhje tjetër veç se që do thotë gjitha gjërat që i nevojiten, gjitha nevojat, dëshirat e tij mi paraqitet dhe mi shfaqet Allahu subhanahu taala. Ka mishtu sa më shumë lutjet e tij, ka mishtu sa më shumë kërkesat e tij, ka mishtu sa më shumë bisedën e fshehtë me si dhe me Allahut për xhirimin. Nuk ka mundësi që ky rob do thotë me hub shpresën për mëshirës të Allahut subhanahu taala. Nuk ka mundësi që ky rob me ran mu dëshpëru për ndihmës edhe çlirimet që vjen prej Allahut subhanahu taala. Ka se shpresën në ndihmën edhe mëshirën e Allahut subhanahu taala e humbin vetëm ata që janë mohues edhe jo besimtar, pra kjo nuk ndodh prej besimtarit. Prandaj ne në fund e lutim Allahun subhanahu taala që të na jap sukses edhe të na inspirojë drejt udhëzimit të tij, ta ndihmoj
për adhurimet edhe bindjet tona ndaj Allahut subhanahu wa taala, mos ta lejoj Allah subhanahu wa taala që ne të mbështetemi në vetët tona, qoftë edhe sa përpelitja apo lëvizja e syrit. Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.